Te kjo intervistë e kryeprokurorit Nikola Grateri, kryeprokurori antimafje, shumë vet mund të habiten me faktet që ai sjell për krimin, biznesin dhe politikën shqiptare. Sigurisht, ato që thanë janë fakte shokuese, por ajo që më bën më shumë përshtypje, mua të paktën, është diçka tjetër. Ajo që tha, që ka mbi 35 vjet që nuk ka një jetë të tij, që nuk shkon në restorante, nuk shkon në teatr, nuk del të pi kafe buzdetit me shokët, edhe pse jeton në vendin e ushqimit, të detit, të kulturës së shkëlqyer. Nuk del, sepse kjo është kostoja që i duhet të paguajë atij për punën që bën. Ai nuk tha i kontrolloj restorantet para se ty, thjesht nuk shkon fare. Unë kur e dëgjova pata një lloj turpi, jo për vete, për ne. Ai ka 35 vjet kështu. Ndërkohë ne kemi vetëm 10 vite reformë në drejtësi dhe treqereku i prokurorëve gjykatëse nuk e kaluan dot vettingun. Dhe prap, për fat keq, nuk kemi ende një Nikola Grateri. Ka diçka në fushën e drejtësisë që funksionon ndryshe nga shumë profesione të tjera. Nuk mund të luash dot me dy porta. Nuk mund të jesh edhe i pa kompromis në zbatimin e ligjit, edhe i dhënë pas luksit, pushimeve egzotike, verës së shtrenjtë e jetës së bukur. Nuk mund të jesh dishepulli i vërtetës dhe të jesh tolerant ndaj presionit të pushtetit. As të flesh i qetë se kriminalët që ke liruar brenda kornizave që të ofron ligji. Për fat të keq, rrugë të mesme nuk ka. Dëgjoj her pas here për të rinj që drejtësinë e konsiderojnë edhe si një karrierë të mirë, me të ardhurat të bollshme, rrogë të sigurt, jo se po i gjykoj, por edhe ajo jetë është zgjedhje e lirë. Por ne, si vend që kemi nevojë për diçka më shumë se kandidat e në punës, është një gjë. Ne na duhen heroj. Tani, a është një jetë e bukur të mos kesh mundësi as të takosh fëmijët e tu të cilët jetojnë larg me një emër tjetër për të mos u bërë shënjestër e mafjes që ti po lufton? Sigurisht që jo. Por shembulli i Graterit na tregon që ka një moment kur ti e kupton që pikërisht ti je një instrument i rëndësishëm i së drejtës dhe luftës kundër së keqes. Dhe në atë moment puna jote pushon si qenë karrierë apo para. Ajo që ti bën shndërrohet në një mision. Ky mision kërkon sakrificë dhe besim. Sigurisht drejtësia nuk duhet të jetë luftë, por në një vend si Shqipëria, ku kufiri mes së drejtës e së keqes po përpiqet të fshihet të mos kuptohet ku rri, ne kemi shumë nevojë për misionar të drejtësisë. 35 vite thuajse pa i parë fëmijët. Ky është çmimi i futjes së qindra mafiozëve në burg. Kjo është sakrifica njerëzore jo vetëm për profesionin, por për shoqërinë dhe për atë. A ka njëri këtu që është gati për këtu?